Për shkak të punimeve në pjesën e dytë në kalimit të ri, sot janë mbyllur për qarkullim rruga Ahmet Kaçiku e Bedri Aslani. Këtë ka bërë të ditur Komuna Ferizajt edhe përmes faqes zyrtare në Facebook. Zëdhënësi komunës Elimarevci ka treguar se qytetarët mund të shfrytëzojnë rrugët alternative, siç është rruga Vëllezrit Gërvalla e pjesa Kavilleç. Tashmë e keni pa që ka filluar punimet në fazën e dytë të bashkimit të shtetit, pjesës tek rruga Ahmet Kaçiku. Në më thëmë pas rëpundimit të rrugëve të Brahim Ademit dhe rrugëve të tjera që kanë dëlidhë pjesën kryesore të bashkimit të qytetit, kemi kaluar tash tek pjesa tjetër tek rruga me Kaçiku dhe tash me keni pa vendimin e komunës e Ferizajt respektivisht drejtërisë e infrastrukturës dhe drejtërisë e shërbime publike që do të bëhet mbyllja e disa segmenteve të rrugicave të rrugëve të e thash të Ahmet Kaçikut dhe Bedri Aslanit nga data e sotme do të nga dita e martë dhe ne apelojmë qytetarët e komunës së Ferizajt që të gjejnë zgjidhje alternative sa i përket pjesës së këtyre rrugëve. Pjesë alternative ne kemi para pallë rrugën Vëllezri Gërvalla, rrugën e Mendoraku dhe pjesën e Villegjit në Ferizaj. Dhe normalisht informata tjetër që mund të ndëlidhet sa i përket këtij vendimi është që do të ndërpritet linja ndërurbane e linjës autobuseve sa i përket pjesës së Prishtinë Ferizaj dhe Lipjan Ferizaj, do të gjejnë rrugë alternative. Normalisht kjo është e përkohshme deri në përfundimin e segmentit të plot të fazës së dytë të bashkimit të qytetit. Andaj edhe përmes televizionit tuaj ne kërkojmë mirëkuptimin e gjithë qytetarëve të Ferizajt, mënyrë që sa më shpejt çështë mund të përfundojmë ky projekt dhe normalisht pasaj të jetë në Shvetëzim. Marifci ka thënë se në krahasim me pjesën e parë të nënkalimit që vetëse është lëshuar për qarkullim, pjesa e dytë e nënkalimit do të realizohet edhe më lehtë e më shpejt, ndërkaq punimet pritet të kryhen gjatë vitit 2025. Pjesa e parë e fazës së parë të bashkimit qytetit ka qenë më ndërlikuar, sepse ka pushuar rrugë më të mëdha dhe normalisht ka qenë edhe ka prekur edhe më shumë rrugë dhe pjesa e dytë e nënkalimit do të jetë shumë e lehtë dhe ju e dini kjo pjesa pothuajse ka përfunduar e pjesë së dalis nga Korulla. Tashmë ne po shpresojmë shumë që vetëm ne fillojmë vetë ose kushtimisht më shumë se gjysma e vitit të ardhshëm rrugë do të kalojë dhe do të thjedhet domethënë në do të bëhet përurimi i komplet segmentit të përgjithshëm të bashkimit të qytetit. Ne gjithmonë kemi hasën e mirëkuptim nga ana e qytetarëve të Ferizajt, sepse kanë pa që duke bërë një vepër madhore e bashkimit të qytetit, dhe po gjithmonë kemi gjetur edhe bypass apo alternativa të tjera të rrugëve, siç janë pashënerë rruga Vëllezri Gërvalla, Mendoraku dhe pjesa e Villegjit dhe pjesë të rrugëve të tjera, që normalisht do të jenë sado pak lehtësuese për komunën e Ferizajt. Nënkalimi i ri për realizim kap kostën e afër 8 milionë eurove.